Atë shtëpinë në Elbasan, po, është kryer më duket. O 007. Vendi i vogël këtu me thënë të drejtën. O El Patron. Ke ndonjë ju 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 ju. Djali do bile të kam vëlla thot. Si do bile, se s'po e kuptoj. Do bile të vogla apo bile të madhe? Veç më ngatërroni kot me djalin, ore. Veç më ngatërroni kot me djalin. Për baba to mor, mos më merrni më qafë. Për baba to mor, mos më merrni më qafë. Pocahontas, po ku je moj Pocahontas? Edhe Pocahontasin e kemi vajzë shumë të mirë, shumë pozitive. Është e martuar edhe Pocahontas-i, kështu që po pati mundësi se mos i shikoni profilin, kot e keni se nuk nuk është e disponueshme, është e zënë. It's taken. Se kaq duan këta Pocahontas, po fola unë, Op, thonë këta, kush ishte kjo ta shohim njëherë. Erdhën këta, u nisën. Si po të shkon biznesi në Tiranë? No comment. Disa gjëra janë personale. Edhe ne të martuar jemi, do taken like a movie. Fix. Djali është i djegur në të zezë, do. Djali ka kryer punë, o vlla. Jo vetëm djali, por shumë tjerë. Shumë të tjerë kanë kryer punë. Duhet ta kuptoni. Po djali ku është? Ku di gjë unë? S'e kam iden. Nuk e kam iden. Unë jam bektashi. E, s'ka me gifte. A, pa, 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 pa. Sa keq më vjen për këta që jetonin me TikTok. U ka rënë punët shkretëve. Vërë mirë djali po Fabio nga betot. Fabio e kapi 26 që niku, e shiti makinën, aq donte. Kam ble 5 k thot, Polka Dot më ka shku një k, do rritën apo lesh. Leri mos i shit vlla, se je me humbje. Djali skizofren, edhe unë thot opja. Ça edhe ti je skizofren? Djali është i djegur me dy asa. Ne ham, pim thot, edhe Vlla, jo fjala është me 3 pika. Se ça ke bërë këtu ti me 25 pika? Ti profi do marrësh pasaportën e shtetit bektashi, po më takon. Më takon, e marr. Qofse bëhet shteti bektashi, më takon pasaporta. Po Olsi nga humbi. Nuk e di vlla. Olsin shumë respekt. Është bërë edhe Olsi trader. I uroj fat në në traderin e tij. Edhe çfarë të bëjmë? Ça të bëjmë, ça të themi? Nezër të... Nazar Traderi, po? Ça më erdhi dje i pakënaqur ishte. Pse ishte i pakënaqur? Ja, u shpërnda grupi. Pse ça ndodhi? Ça nuk po bëjnë trading me ata? Se s'i kam parë, sinqerisht, se ju keni parë që unë s'kam qenë këtu, le ça bëj shaka. Se ju dini që unë me biznesin tradet. E që Rosi paska djalin aty. Kam folur. Nuk e di, nuk e di. Nuk e di. A ke folur ndonjë ditë me babalin? Do të keq me fondet si duket. S'flas dot e çuna, unë shok e kam, e dua fort, është djalë i mirë, po nuk e kam shok që t'i mundësoj fonde apo të më mundësoj fonde për të lozur bixhoz. Me një fjalë, nuk jam në atë kategori shoqërore. Me një fjalë, më respekton si shok, e respektoj si shok, Pasandaj këto të tjera, se mua për veten time më duket disi nuk e di, nuk nuk do të flas. Ore Tego peshka qeni, po ku je re Tego? Larg bixhozit o vlla. O vlla, puna është larg bixhozit, larg dallavereve, larg sharjeve, larg futjeve, larg gjitha atyre gjërave negative. Kjo është gjëja më e mirë që mund të bëjë njeriu. Ama ka diçka që njeriu duhet të. Nuk e kam për asnjë njeri. Për asnjë person, se i lidhni ju sipas qefit. Njeriu nuk duhet ta shesi fytyrën, as për 5000 lek, as për 10.000 lek, as për 50.000 lek, as për 100.000 lek. Kaq. Se shumë e thjeshtë. Fytyra nuk duhet shitet. Si fytyrë, si personalitet. Pastaj, a se qa bën gjithë secili, jo. Po bëjo qa të duesh. Ti i ko bjeri dhe bythës në Dubai. Mund të kesh sheik të fiksuar, të jep edhe 5 milion euro. I thoj: "Jam i virgjër, kthej bythën, merri 5 milionshin, e i kjeto." Po puna është. E kuptoni apo jo? Kështu që ça t'ju thoj profesori me ju. Gjithsesi, secili zgjedh vetë në jetën e tij se çfarë bën, pavarësisht çdo rrethane apo tjera, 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 tjera. Po nuk jam unë o zoti Valmir Bosi që ma çon këtë për lojë. Do të lozi ky Valmir Bosi, po unë s'jam për lojë me Valmir Bosin, se Valmir Bosi do me dënime. Oh, këtë fala nga Skrapari, thot ky. Skrapari është Skrapar, nuk është njeri. Respekte për gjithë çunat nga Skrapari. E, ore betu se re, po, qa ti bësh? Ore Juri, gjithsesi e çuna, janë disa gjëra, pse nga jeti në Skrapari jam edhe unë. Janë disa gjëra që janë të thella, nuk kuptohen kollaj, sinqerisht. Janë të thella ca puna. Amarildo, gjithashtu. Janë të thella ca punë. Nuk dua unë ngatërrohem me këto muhabetet e TikTokut, se është bërë rrëmujë shumë e madhe, vlla. Ura që rrëmujë është bërë, sa nuk dua ngatërrohem fare unë. Ç'më duhet mua? Larg e tutje, larg e tutje. Larg e tutje. Larg e tutje. Ore Marildo. Po ka bërë çik pushim s'kam hyrë. Kosto, mirë si jeti. Guri jam unë dhe respekte. A ke hyrë te loja Aleksit? Nuk e di se bën një lojë. Burra 20 vjeç, a thot 60 vjeç, a s'kanë marre, thot. Po e drejt. Ku është djali? Nuk e di. Nuk e di. Nuk e di e çuna po. Sa do rroni të shikoni, po s'keni parë gjë akoma jo këtu në TikTok. E? Prisni, prisni. U kam thënë para ca kohësh, mani mend ju. Kot. Për kështu. A u kam thënë? Që dale se s'keni parë gjë, do shikoni ca gjëra. A ju kam thënë apo jo?